ngjasi mirë, dalim pak, na shtau të mprit, po, këtu koka. Po e ndrito. O, ku i e katër të shtash? A e si e? Që ti, shka bone, a e mirë, a flajt, a pëshove? Pa e mirë ti, o ba, që shi, a e mirë, a bone farzume. Që, valla, mërëtën këtu, jëmë të i këshurë logaritë më ngjesë, mi dha kjo punëtorja, tha, po na bin milionat e ndritë. Hajde, hajde me mu kërë, mos më nani ne kush, se neve na përzjojnë tjetin. Po... Ere... Po na bin milionat, po na bin. Mu metën edhe 200 milion, ti që shje? 200 milion pas kanë meta? Po... Valla, adhone jem pak kesh për përëve, kështu... Valla, po t'kallëzaj drejt shumë lëllë për përëve jem. Së përdi burra së qka me bu, veç... E kom një ide... E një adhone një, hajde. Këtë më vejhinë më krejtve haraq, po e kom këtë maj madhe që është ky... Se dy që pa temin... I kom ai... këtu numrat këti kom... Një më bongë që përna na? Po be... Ah. E me hi reket thash, haraqin mi halyp. Okej, okay, së problemi him, him a se pume. E di ga i ku përna në, e di. Hajt që tash ti kalzoj fotot, nashta e disha? Po, e di. Hajt tani qona dhe jatje. U bo, hajde. Ani, që ka 47, që ka në SMP ti e a jua. Sen, burë, që milionat po bind, punëtorët po lypin pare, shka me bo. Mali së përshitet kërqysh hiq, po e përzim e mali në Turkis së përshitet hiq. Së përshitet hiq, a? Ja. Së përdi jam e shit që të kërë krejt dukat është. Së përdi jam e shit. I mirë është që po e këshyri mrena i mirë. Ta shë pas ke marrë këto, a? Po, la, së ta shë ko marrë, 2017 është model i ri. A, që e ardhëm të këj tipi këto. Vale, që tu e, t'ja shë bankën, po thysh drejtori bankës, a? Po. Nështë asë nga prejkë në i ku shkjerën që, a? Zguzon se din me ka një. E, okay, hajde atë qëtu. Don kjo bank. Qëtu është dhe. Qa qëtu. Hajde, prekim zilis të këshyma për nga qëllë. Të e i rashe dhune zilis të shoha aty. Zilja, po bëjka, të këshyrim kush është. Qëkëm dhe të asistentja me të nga kalzon kjo. Kush nga ka arte dira. Vrapojmë pak ma shpejt se duhet një qërë pa jetër. Kush përna troket në derë, në zile? Okej, okay, mund është mi marrë mrena, so problem. Okej. Okay. O, mirë se keni ardhë. Bonasera. Bonasera. Mirë dita. Mirë dita, ku... Kush jeni ju? Pas përna një isha? Pak si t'njofshëm, po mdohën ju vetëm, hajdeni se zbon mi ullon ju venkom kështu. Për mi ke armi që jemi këtu. Na e na. Ndesh për t'kallëzaj shtu në fillim, për t'mirë si në ardhë heq. Jo. Qo se ke njarë për t'keq, mu i diqysh mi undimu me t'mirë me ma këthi. Ullu zotni, ullu. Tash, merëm me është diqysh. Unë jem don 47 që, kjo është kolega jem. 48. O bre, apet ju të une pas këtarda, tash për më kujtoni, shumë mirë. Shumë mirë për më kujtoni, qka për do një për me? Një... Hajt, folë, kolegë. Një 100 milion deshtëm. Mi pas të gashme sonë të ka ura dhejt. Ose jo djallin të amarim. Mo bre, mos më boni këtë zes, po para 2 muja jo dhash 200 milion bre. Qka për do një me marë zemrën mu, shpirtina, qka për do një me marë? Kena një që biznesi po të ecë, neve jo, gjithysh du të me kompenzu. Po, biznesi janë po ecë me njerës, a ju këtë cënë që pëboni shumë katastrofë. Na e bojmë se, qa për qatë sa njëna nga këtu? Une nuk kom, une smujt juve mi odo 100 milion dolar. Shoki neve s'na intereson, deri në radhet në eto e në aparët. Po, për neve nuk o problem, djallit. Ose familja krejt. Vete s'gjellish. Po. Ti edhe djallin edhe grunë edhe këtë po donë me ma kinta pua. Mos t'i zgatin fjallët ma shumë, ose 100 milion, ose djalli. A kish pas mundësi ma pak? Nërë 100 milion nuk vjen shpreje eqë, qashtu i kina punë, qashtu përnavim paret. Qashtu kemi bo paret. Sa keni kohë me prit ju?
Na, të kalzum, deri ka ora 10. Edhe sonte. Edhe mos harro. Po e thirrish policin pa iri. Qose unë e kom menet me u pru. Qose unë e kom menet me u pru juve, 100 milion dolar unë e vi vetëm. Se është në pytje gruja jem, fëmite mi, familja jem, jeta jem. Me një telefonat, na i kryma të mund, vëti vish diçka, na i policia, na i sa në pos, dije që ki dështu në kitë jetë. Na e na të të përcjel, ta dish. Po do një më konë sigur t'ju që kom pare, do vëthën nuk vi une me polici. Vëtëm gru në fëmit mos mi prekni. Kena në sniperist, ati kena krejtë. Okay. Hajtë një, quni ju prej këtynve dhe afroni ka unë. Ju tregoj që muj mi ju dhën 100 milion, po për momentin qëtash nuk muj me tërhek pare, hiq. Qëtë jam, hajtë. Une atys paret, shkush që paret las, që zë të ora 10 i bën gati. Te ora, në ora 10 poshtë te ura e dytë i lojsh paret për fun i urës. Ku ferin e lojsh, edhe kërkush më s'pët po. A kuptove? A ishtë një të sigurum të ashtë i keni paret. Po na e na të sigurët, po ti po bëjsh na i gabim, paguhet të keq. Nuk bëhi të son pyetja familja jem fëmijët e mi janë. Ty fishohet të reketi. Ta dish? Araci. Në regull. A, pijet cigarja këtu? E di që normal nuk pijet kërka, po ju mas jeni kështu nuk ka problem. Hajde, ani, 48 shade. Lese na bjen kjo parë. Ubo, hajde përshkojnë. Edhe po gabojsh për thirish policin. A kuptove? Kuptova, zotni. Hajde, hajde 47. Ditën e mirë pra, a? Qo ditën e mirë, mos haro parët mi pru. Pa tjetër. Po merka vesh me shkojnë. Pa tjetër, shimi. Kish nuk e disha ku me bo, 100 milion dolar jon shumë tepër jon për mja odhon atyve hajnave, atyve pisa. Kish nuk e disha ku me bo, po ullna qëtu cilna pa kakarika e të menoj diçka që ka me bo, diçka mirë. Uff, nuk e di që ka me bo. Hajde mërë mend, hajde diçka. Ndokut se po mbjet diçka në mend. Ta qeli këtë telefonin unë e këtu. U e lash atje në karik. E lash tu në të odin, vëtëm të marrë. Po, shkojmë të kontakte të kone kom. Ta qyri kush mundet me mdimu mu. Edhe ma në fund, që ku e kom këtë kurqin, sfangalin. Oshtë vrasës, i frikshëm, shumë i frikshëm, oshtë i mirë. Zdi qka me thonë, po ma mërë meja se ka me mujtë me mkry punky, me mdimu mu diqka. Hajde shkojmë të athirim. Alo. Alo. A jeni ju kur qinë sfangali? Po, unë jam me konë po flasë. Jeni të folë me personin më të posun në Los Santos pronari Maze Bankut. Aha, po, e di, kom një për juve. Po më vje mirë që keni për mu, po mundësish a kishe pos mundësi më arti deri në bankët e une këtu. Me folë personalisht unë me ty. Po mëre, muj me arti taman edhe ofër, jom vi edhe... O, diçka mirë, a paguhet? Ka që i paguhet, po mune mu marrë vesh, mu konë edhe ti i knaqën, mu konë edhe une shumë i knaqën. Momentin që jom të folë me ty, hala ma shumë po knaqëna. A dhe që bashkë po më vjen mirë me të njuftu edhe une ty kështu. Personal edhe me këshir kush je, qysh dokesh, se than parja po doket shumë bukur. Normal, parja e bon punën, s'ki qka foli shti, s'ki qka foli une, parja fol vet. O, mirdita. Përshëndetje, mirdita. Përshëndetje, unë jam kuqin Sangali. Po, po më vje mirë që po t'njo edhe unë jam ky... Po t'njo, qo shumë herën e për lajme menageri vitit 2015-2016, tash dëna me prita është edhe menageri vitit 2017. Shumë mirë, falemderi shumë që po mje, po mvje mirë që po njoftona, ty mundësi që ka mundësi më ardhë knej. Mirë dita po mëne, që s'pa mundësi. Kut ki qef mull, apo ki qef mull të këto, të cila po ki qef mull? Nështë asë të pengon që une dorëzat 24 orë i kom edhe kur flej i kom dorëzat, e kom qatë punë. Po, e di se këtë punë e bon ti me dorza, se me vo pa dorza tëre ki... Te pullna që tu... Ullu, pa tjetër, ullu. Ha durna mi, qa ki me mveqë? Zotri, kur qinë sfangali. Po. Para pak orve më kanë ardhë dy farë ata që bojnë haraqë, raketë që më qesin,
para 2 muaj më kanë qitë raket 200 milion dolar më kanë qitë raket ja u kom jop. Mi kanë marrë fëmit, mi kanë marrë familjen edhe ju më konë patitër për mi adhon 200 milion dolar. Po para 2 ore prap kanë ardhë ata dytë, u konë një farë 47 që a kalash, a qështë pa temri nuk e di. Po 47 që këmë një zonën edhe 48 që a zi cilë ke. Super, ma si për njëfshe, a mu ishme më krypun di shka për ata. Se veç ata dy në gjallë. Unë nuk di ma spari ti a e kilë shufar mikrofoni ti me marë mu këtu më pytje me më shpionat. Jo, absolutisht mëse që benet hiqë atje, unë jam këtu për halë që kom. Jom në zorë, do me thonë prej atyve dyve. Sa parë atë ti kanë lypë? Ata mi kanë lypë mu 100 milion dolar. Edhe më kanë thonë sonte për nora 10 me shku mi adhonë te ura, po. Te ura e dytë tha për funit i ka që aty. A e dinë se ata dytë mu mi kanë jepë 50 milion me të hekë ty? Kur kështu? Soda? Ja, sot ja para një muje. Po unë nuk e kom pranu se puna që kom pas me uthtu me bo një vrasje në kin zavend së presidentit që tu ku i kom marrë 150 milion që ta nuk kom pas kohë me të hek, po që tash nëse më afrot 50 milion që me hek ne i biznismen me gjithë dëshire heki po okay. Ti tash po këshyri sa është qëmi mjët me të hek, du me thonë ata ti kanë lypë ty kanë 100 milion se cili. Po të dytë ka 100 milion mi kanë lypë, do më thonë 200 milion. Do me thonë 200 milion ty po t'i lypin, do me thonë mu mi kanë jep 50 milion me my ty. Sa po mi jep ti, mi t'i hek une dytë, sot, mos me pas kur mo problem ti me ta. Zatnik, kur qinë s'fangalli, kjo është një sen që muj me logiku vetë, momentin që une ty ku me t'pagu, do me thonë ti kimi myt ato, apo? Normal, une nëse, une ti merem vesh, une ty t'n gjo, e di, kur non, e di ku i ki dhimten matë madhe, nëse ti mu trastonës diçka une ty në gjuna. E, nëse ti mu mi ep paret sot në konto, une sot e kry këtë punë, nëse unë ata dytë në këtë qytet e, dhe a kini lonë farë takimi. Takimin e kemi lonë, që shtash të ura e dytë thanë, poshtë urës dytë. A, të ura e dytë, po shumë po, takime e në bloqë. Okej, pra, unë e logikisht përmenoj këto, momentin ti që kemi hek ata qafe, ata mos kanë me pas, qysh me më kontaktu. 100 milion për dytë. Për të dytë 100 milion, Pilypa? Për të dytë 100 milion. Edhe ti mo, kur me ata s'kime pas problem. U kry, zotri, kur që njës fangalli, 100 milion dolar kemi pas në konta numër tonin. Sot, me njerë. Me njerë sot. Apo ki qef mi po? Më vjen mirë edhe knatësi me bo biznis me që si njerëzit si kur ti gafurë. Vjen mirë edhe mu që kime më kry pun, kime mi hek qafe ata dytë, se shumë problem po kom me ta, që dy mujtë qështu. Bone pak gabim që mi tregove këto pare, po një kock asë 100 milion që është jemi edhe unë ti ma mërmend janë të armen kena me bashkëpunu për shumë sende. Po thua? Po thom, nëse je i pajtimit, nëse si je e gjoj tjetër kon. Jo, i pajtimit jo me ty, zotri, pa tjetër, me ty. Ani, veç munde më njësë ku the të ura edhe sasati. Në regull, njerë është halja herët, dhe më thonë munde më taku mas 8 ore. Ani, mirë, dhe më thonë, ti mi gjunë konto që të pare edhe... Tash me njerë që tash. Ti mi gjunë konto, unë talon numërin, ti meru vesh me këtë sekretareshën të ulesh një shkashtë kjo. Vëtëm një marrë veshje, 50 milion ti transferoj që tash edhe 50 milion masi ta krymë punën. Ej, kur është pytje milionat gjithmonë jo mi pajtimit, bën ashtu. Në regull, unë vje mirë. Atë njësë në unë tash, merë në vesh. Unë e thiri prapë qëtë numëra, e ki qëtë numëra e ndrojsh. Ti ki me ardhë me mu në kjerë, edhe ki mu konë prezent puna për me ditë se i kom vra edhe ma letë të në mjekë parët. Në regull, okej, okay. U kry. Atë njësëm? Njësëm, atë jefer. Hajde. O, zotri. Ape magnumi ose gafur, ape ko. Ndiko, që tash unë e ty me të kalzu se kom provoj shumë me vrasje, s'po thom veç, mos thom bi 50 vetëve që i kom vrasje të qytetë. Alal të koftë. Se cili ka 10 milion. Oh,
Niko tash, që se do në të në me shku me kjerin tonë nëse me temin, që është dush? Po, une, mos bëjnë dyshim ata, po shkojmë... Kjeri jem bjen sy... Po te, me kjerin temë, Vilja, gjashtu. Paret i kom kretë mrapa, do me thënë... Në regullë, une kom e bashkunu, ti s'ki kam e mikë. Niko, gafi, pas që kom provoj shumë une me njerëz, kom vra shumë njerëz, ata kënë dy vetë. Ata në dykë bonë. Po, ata, zotin, ata më paralembrun mu që kam e pos sniperista. Niko, une ta shë kom punën teme, ti e ki punën me mpagu, une e kom punën teme. Po. Cëdo është punë eme? Punë eme është mu konë strateg i luftës, jëmë konë edhe e di paka shumë që shkojmë këto punë, edhe me mu mos i respekto regullat, veç mund është me grane për të kuqe, se mu më gjojnë me komandanta me tonë më gjojnë. Okej. Niko, pa imderë që më trajvo. Ata kur njëjti në vend s'kanë me konë. Dalë është të ndryshu? Parkira të kalëzë diqka, parkira të shumë. Okej. Parkira të shumë. Ligom, këta u ka une. Po? Këta u ka une këshyrem. Por në faljë. Ligom, ata kur s'kan me nejt një vend bashkë. Një unë i kom e të pritit e vendi, tjetëri s'ko me kon aty. E, në atë duhet të hek. Une kom e ta hek që ato tjetërin që sështë aja ty që shëgjoj une puna jeme është. Ti kime shku të në te aj tjetër që kom e të prit ndërur ose ku kanë lonë. Po ora është gati mu bo edhe na kena veç mi i punës. Ti mës t'ka panika ku zhjoj. Jo. Sa e di une që m'kiti mu për mas une nuk du as me bo panik as ku zhjoj iq. Nuk isha preferu panika me t'kap se me njere dalohem edhe munden me navra. Qa është? A kuptën? A mu i munis o ne? Mundesh munis lirisht edhe po shkojmë na te vendi edhe veç ta këshyri edhe sa u bo i kena edhe 3 orë i kena për me kry vrasin. Shkojmë na edhe 3 orë atje jemi gotë. Qa është mi, a e din ti ku është vendi, po? Po e di sakt e di se ma kanë spjegu mirë ata. Super, pra o këtë atë përja di venin, a? E kom këtë radarin, punoj une shumë e cia edhe me FBA edhe i qesë syzat, kur i qesë syzat, a përshet qëto syzat që i kom une? Po? Krejt, kur e sho njerin ma të tregon kush është të koshtë, se dhonat direkt mi satelita nelt, jo kanë shku mbi kry. Super, do me thonë, e shë a ka arma po s'ka, a? Muj me pa ka arma, muj me pa... Ata ma registrojnë emnin për shambull, që kjo është Target One, ose emni tina, une muj me dit me njere kush është. Super, pra. Super, kok ne i sigurum të ti shumë, pja vlej ka ty me të pagu. Ja vlejnë me punu me mu. Oke, okay, ja... një këthim qëtu. Bane një këthim qëtu. Prejt tal qëtu. Ndiko. Po. Mbas tash është ora 8 e gjys gati. Në ora 11 ki më konë shumë happy. Në ora 10, po. Në ora 11 ki më konë shumë happy. Në ora 10 ki më konë shumë nervoz. Ki më këthy vendin neset, ki më shku në punë. Ki më këthy familjes. Për ty neset, ku me ardhë një jetë e re. Nuk ki më pas probleme hiq. Shumë faleminderit. Po, edhe po më vje mirë që ma ke qitë mu ato për mikrofon, do më thënë me mnimu krejt që ka po foli poshtë. Krejt është e kryme. Krejt... Pa, shumë po më vje mirë që kom sigurit ma të bite e. Heq, më standin na, tash edhe pakve që ka bohët, edhe po nisëm. Mu në me për kjerë, po? Po, pip. Ok. Oshtë koha për mu nisë. Po kry. Shpresojmë që në ora 11 ku më ka një lirë. Në ora 11 krejt që kjo nervoza ku më të hek. Po më vje mirë shumë. Po veç që duesh pak ma lërgë me lonë kjerin dhe... Pa tjetër veç... ti kjetërin e identifikove ku ke ajin. Krejt i kom une, krejt i kom une. Qatona dika ka urash. Niko tash... Ti vetëm tregom mu i me lonë kjerin. Ti shko kështu kalo uren, kjo nuk tanë që të kjerë. Se qëta është ki bleja, nuk të nëzhenjë. Sot ma kanë pas prunë në garaj. Hinë që tona ka ura, hinë që tona, bravo, kalo. Ta është kalëzoj unë e ka është. Kjuti veç bo nuk ishe s'penxhe. Asë kishe s'pëshe, veç groj. Që a ku o kjeri i parkiratën aty e pëshe. Qëta është ti mu ma ndalë dika qëtu. Nalma. A mu i qëtu?
Nalë qëtu edhe prit qëtu. Iqë nuk livrisi, vetëm kry punti. Veç të zgjidhi altin cida është e preferume me bo këtë vrasje, që tash po shkoj, rria ty në kjerë se më duhet me njëherë me bo qëtë vrasje une, po shkoj t'i dalë për para. Mirëmrama. Mirëmrama. Deshta me ditë, këtu jom i ri këtë qytet, po veç të afrona pak mos të më shkel farkeri. Jom i ri edhe nuk e di ku është kjo Maze Bank, banka ma e madhe. S'mu i me të njimu shoki vazhdo, s'kom kom me të njimu. Se e s'ki kohë me më njimu? Dishka kom pun me kry. Po veç ti veç a mundesh... Falë shoki po s'kom kom puni me vazhdo. Veç me tregu ka është Maze Bank. A e nxhe pronarin e Maze Bankes? Ja, zotri se një. E aj, ka bot falja. Wow, wow. Duhet me i këpistujt. Gafi, atë merem shumit se përështë. Erda. Merem, ik shpejt. Vazhdojmë. Qana dika? Muj me njerëve t'ljargu, shumë punë e mirke. Ja une i heki policë se i kom njerëzit. Tire presidentin a kom pate me thirë, e pate dikon njoshëm. Tash i heki na policë. A mos se ka kuptu a tjetëre që... Kryu, jaja se ka kuptu, qëm tash shpejt atje, edhe folti me njerin. Para se me kuptu aj që është ky kolega i vetë dekun, ti duesh me shku me fol me ta. A i kin digju se t'kret edhe këto? Po, dhe mikrofonin kret i kom, ti mërësh me përgjumu, ku t'jesh? A mu i me teonën e ty për mi urës e dikun, ku po ki qef, ku i kima mi? E, dhe mu, veç tash shopëzitin une. Që mu i qëtu, mu ishme po ato komplet. Dalu qëtu, shkoti fol me to. Oke, mbyllë derën. Miro, une po shkoj për nëzo pëzitën. E kom nëzon pëzitën, më zdel njerë e pekeri. Tash mu i me të ndi edhe ty, edhe ato kur folaj. Oke, a mu i me dal tash, a e ki në pozicion ato? Po, mundësh me dal, edhe fol me to. Po dalu ne. Mirëmbrëma, zotëri. O, mirëmbrëma, zotëni, a ki pru paret. Paret i kom kret në bagaj, i kom kret. Jo, nuk kom shka me diskutu, por t'i kom kret në bagajnë nge pek, t'i kom pru 100 milion ty edhe 100 milion për shokun ton, për shokun ton nuk për shok tu. Pse, nuk ho der t'aj është t'u mrujt mu me snajp është ne i dika. Aha, okej, po m'vjen mirë pra, ko ke i sigur ti, po... Apo... Apo vjen mi marë paret? Po, me njerë po vi, hajde. Veç... Hajde... Ta fune e kom shaj, mës shaj që e në panik. Edhe që kjo kjerë po m'pelqen. I mirë kaka. Po vje mirë që po të pëlqen. Gafi, mos qohët panika që tash se edhe një se... Qele mo. Ik tash. Regull, ika. Bravo. Falimderit shumë. Ku je vit marri me njerë? Nelë kje mune. Qysh mu i marrë tash nelë se... Ja që po vi unë e poshtë. Po të qohë dhe unë, hajde me njerë, hypë. Ja po hypi. Ka dale veç. Po hypi. Edhe shkojmë. Grahi. Edhe ti mo probleme nuk ki. Pun e mire ke, pun e pasër ke. Hin që tona dika mos puna she, dikush. Po që, him ka trenin. Hin, bravo. Iq nuk mune t'kërkush mu me na përcjell neve. A tu heksh nervoza? Shumë, falimderit që shumë ki thonë në ora 11, ka mu me ekstresi, ora është 11 sakt. Falimderit shumë, pun me ty me bo është shumë mirë. Ishte të knaci me punu që si pune tleta me juve, zëtri Gafur. Falimderit shumë. Shijem, Gafur Nalma që tu dika edhe une duhet me vazhdu, pare t'i kom konto. Po, 50 milion t'i kom japë në konto dhe 50 milion t'ash me njerë në bank t'i transferoj.